Pedagogët drejtuese shkollave të larta i kërkojnë Ministrisë së Arsimit kontroll të rrept universiteteve private deri edhe në mbylljen e tyre. Një ditë pas ngjarjes që i the dyshime për blerjen e diplomës nga një shtetas italian në një nga universitetet private në Shqipëri, dekani i Fakultetit Gjeologji Minjera për Parim Hoxha bën përgjese Ministrinë e Arsimit, ndërsa kërkon hetimin e dhënies së diplomave në universitetet private dhe publike. Universitetet private, për sa kohë që ende janë institucione fitimprurëse, gjithmonë më shumë e kanë mendjen tek fitimi duke cënuar cilësinë. Ministria e Arsimit më shumë se kudoherë ka ardhur momenti dhe kanë rënë këmbanat që të ushtrojnë kontroll radikal në të gjitha strukturat e arsimit lartë, private apo jo private, dhe publike, për të siguruar cilësinë që është neni një dhe themra e akilit e sistemit tonë të arsimit lartë. Më i ashpër ka qenë qëndrimi i Aleancës Kuqezi. Gjatë protestës ku u qelluan me vezë dhe perime godina e Ministrisë së Arsimit, përfaqësues Aleancës kërkuan dorëheqjen e ministrit Muqërem Tafaj si person i përgjegjës për degradimin e arsimit të lartë. Sot, pra për turpin e tyre, na kanë bërë faqen e zezë duke shitë dhe fabrikuar diploma madje edhe për Europën. Deri në largimin e ministrit kapur në flagrancë, ne e shpavim Ministrinë e Arsimit vend krimi. Duke thirrësuar Ministrinë e Arsimit një vend krimi, Aleanca Kuqezi deklaroi se do të shtrirë protestat në çdo universitet dhe qendër studentore deri në largimin e ministrit Tafaj. Ndërkohë Ministria e Arsimit, institucioni përgjegjës jo vetëm për licencimin e universiteteve private, por edhe kontrollin e tyre, nuk ka dhënë asnjë sqarim në lidhje me ngjarjen e publikuar një ditë më parë nga mediat italiane. Sipas këtyre të fundit, djali Umberto Bosit, kryetari i partisë Liga e Veriut, ishte diplomuar brenda një viti në një nga universitetet private në Shqipëri. Ky skandal është mohuar nga universiteti akuzuar për shitje diplome.